E tani realizojmë bisedën në studio, pra folëm pak më parë se sot do të flasim për të bukurën, për atë se si të dukemi bukur. Por, më e mira e saj është që nëse kemi mundësi naturalisht të dukemi bukur, duke mbajt pra vetën, duke mbajt tenin e fytyrës dhe pjesë tjera organet të fytyrës natyrisht. Mirë po, ne shojmë se në vendin tonë është shumë në trend ndërhyrjet e shumëta estetike, të cilat ndonjëherë duken mirë po shojmë shumë raste kur teprohet me këto ndërhyrje dhe humbet nga identiteti i vetë personit. I kanë toftuar dy profesioniste, doktoreshën Violetë Zatriqi, e cila është kirurge plastike, dhe doktoreshën Shkëndije Dobruna, e cila është dermatologe, dhe cilat besoj se më së miri do të na flasin rreth kësaj teme shumë aktuale në vendin tonë. Mirë mëngjesi, doktoresha, dhe mirë se ardhët në emision. Mëngjesi, mësirë. Nuk e dia pajtoni me mu se po e teprojmë do shta kove të fundit me intervenimet shumëta, me ndërhyrje të shumëta. A është mirë që po veprohet kështu ajo? Po fillojmë me doktoresha Shkëndije, ndërsa më pas të kriparimet, doktoresha Violet. Pajtohëm dhe ju falenderoj për ftesën, sepse ka nevojë të flitet nga profesionistët, se kur është fjala për dukje të mirë, në rend të parë duhet të jetë mirëmbajtja, në mënyrë që duket mirë. Edhe është një ndarje që e bën që tek trejat është beautification, quhet në anglisht, në shqip tash, do të thonë një person të përpiqet të duket pak ma bukur. Edhe ato bën me intervenime shumë të vogla, do më thonë edhe të trit, që do më thonë përmirëson. Korrigjimet leta. Po, korrigjimet të leta, me të cilën e bën atë person të duket ma bukur, ma këndshëm, t'ja kthej sigurin, edhe e gjithashtu ajo. Po a intervenim duhet të jetë aq natyral, do më thonë në mënyrë që ajo t'jetë e kënaqur, po mos t'jetë e dukshme. Mos jetë ndryshim, faktikisht. Edhe ndryshim, po mos jetë edhe e dukshme. Sepse unë e kam klienta që vinë dhe thëmë për du boost, po nuk për du me mu vrejtë, du përmirësime, du pak volum, edhe ose pak vinë me shprej, që naturisht me një intervenim të vogël mundet mu do këshumë bukur, ose letë ngritje vetullave, ose heqen e rudhave të mërolure, që një femën për shembull e duk të vrasht, ose heqen e rudhave të mbi buzë, të duan pirsit, ose të persona që kanë mimikën. Me atë rast, je bën atë person, do më thonë, ja kthen e përmirëson, po e ndihet ma mirë, edhe është intervenimi vogël që nuk e ndryshon atë person. Do më thonë. Edhe, këta janë klientat e rregullt, do më thonë, me cilët, do më thonë, ata jenë të kënaqur, edhe unë vetë jam e kënaqur me atë çka e bëj. Dhe janë moshat më të shtyra, të cilët me një intervenim të vogël, ti për shembull ja kthen dukjen që e ka pas para 5 viteve. Ndoshta s'ka qenë shumë e kënaqur me atë dukje, po kur pas 5 viteve e bën, aja ka me qenë shumë e kënaqur edhe ka me qenë shumë falenderuese që ja ki kthy një pamje të cilën e ka pas, do më thonë 5 vite. E bën të duket pak ma re. Sidomos tek persona që kanë shumë mimik, cilëve duhesh ta zbutësh mimikën e jo ta blokosh që mos ketë shprehje të qeshur, të mrolur, e gjitha. Shpesh vijim edhe kanë kërkesa shumë parësyshme. Edhe vazhdimisht mundohem t'i edukoj. Këto është esenca, pra? Që do më thonë, nuk ke nevoj për këta. Kjo është, do më thonë, ato që po sugjeroj. Duhesh me u vrejt kur po qesh, kur po qanë, kur po mrolesh. Po gjitha ato, edhe disa e pranojnë këshillat, po disa jo. Do më thonë e kanë, sepse për fatkeqësisht është kriju një trend i buzëve të tërë të cilat janë të vetmet veti që duken në fytyrën e dikujt, që për mua është shumë e pahishme. Po, që shumë pak, në fakt po shohim sidomos gjenerata të reja që nuk i kanë buzët e stërzmadhuara, qofse mund të themi. Dhe unë atë që po e vrej, sikur të jenë vetëm të fryera dhe të jenë në mënyrë simetrike, prap është zgjedhje, ndoshta duket më bukur. Mirë po, nuk është ashtu në fakt. Njëra buzë po shkon më lart, tjetra më poshtë dhe
Po duken të shëmtuara shpeshherë. Ajo lëvizja buzëve mund të jetë edhe gjenetike ose edhe gjatë rritjes, sepse ka njerëz të cilët, domethënë, lëvizja nuk e kanë njëjtë, edhe buzëqeshje nuk, në përgjithësi nuk është një simetri e gjithë njerëzve një në anën me tjetrën. Prandaj edhe mbushja ka një herë përcjell ato, po ndodh, nëse domethënë aplikohen këto intervenime tek personat jo profesionistë që po ndodh shumë, atëherë dhe ajo ndodh. Kritën varet se të kush e aplikon dhe çfarë produkti aplikon. Sepse produktet kualitative, sidomos filleret, janë me një kosto të lartë të cilët ne i blej. Ndërsa disa qendra estetiste aplikojnë fillerat dhe produkte false, të lira, të dyshimta, të cilat futen në treg në mënyrë të dyshimt, dhe shumë ndoshta çmimi josh vajzat e reja, klientët, të cilat shkojnë dhe aplikojnë në mënyrë jo profesionale, dhe pastaj kemi shumë komplikacione, kemi ato buzë të shëmtuara, kemi granuloma, e besa nga njerë po ndodhen edhe karcinoma. Është një pare në kirurgjin plastike, unë flasi një kirurge me përvoj që 20 vite, që nuk mund të bësh një punë në qoftë se nuk din të korrigjosh komplikacionin. Dhe fatkesisht A duhet me ndu çdo herë komplikimet që mund të dalin nga një punë e tillë? Fillerat japin aq shumë komplikacione të rrezikshme sa din të shkojnë edhe në verbim. Për shembull, korrigjimi i hunës me filler mund të shkakton edhe verbim dhe në disa raste ka ndodhur në Evropë edhe vdekje. Andaj, A bëhet kjo për shkak të mos punës së mirë apo po është për shkak komplikim se që mund shkon filleri injektohet në jenën e gjakut, edhe automatikisht vjen deri te verbimi. Andaj, nuk mund të trajnohen personat jo adekuat me një ditë trajnim dhe të aplikojnë fillera në regionin e buzës, në regionin e mullzave, në sulkuset nazolabiale apo kudo, për atë arsye unë dhe doktoresha dhe shumë profesioniste tjera hasi me një numër të mjaft madh të komplikacioneve, ku fatkesisht këto vajza janë të shëmtuara. Do më thënë janë dy faktor, mirët e jo profesionisti, mirët produkte i lirë, edhe nga njerë është edhe dëshira enorme e pacientit e cili kërkon një buzë jashtëzakonisht të madhe sepse është trend. Nuk është trend një gjë e shëmtuar. Unë si kirurge plastike... Nuk është trend diçka që nuk përshtatet me fytyrën tënde. Duhet të shkoj me fizionominë e fytyrës, do me thonë, buza është pjesa qëndrore e fytyrës dhe në qoftë se rritet një vëllim shumë i madh, atë ajo duhet bjerë shumë në sy dhe nuk është disproporcion me pjesë tjera të fytyrës. Do me thonë, janë dy faktorë shumë rëndësi që ndikojnë që ne në popullin tonë po shohim disa shëmtime, fatkesisht me shumë keqardhje për them. Cili është roli juaj si profesioniste dhe i kolegëve të tjerë të cilët janë nivelit t'juaj? Sa po mundeni që të ndikoni? Sa keni raste kur nuk e bëni diçka që kërkohet në fakt kur nuk përshtatet, nuk shkon apo e dini që është gabim? A e keni të vështirë këtë pjesë? Ka raste që domethënë respektojnë mendimin, binden, sepse na jemi edukues të pacientit. Edhe, po ka raste që nuk binden. Unë kam raste, për shembull, që vinë edhe kërkojnë luku nazolabial. Ta kenë të gjithë rafsh. Ka marrë pozitë për ta bindë, që i thomë, vijat e të qeshur nuk i ka vetëm majmuni. Do më thonë, njeriu duhet i ketë këto. është shumë normale. Edhe nëse, do më thonë, duhet, është kjo pjesa varur, është pjesë tjetër që injektohet mollza, e ngrit këtë pjesën, po, edhe jo mos vret kjo shumë. Po, ose ka raste dikush që s'don fare. Do më thonë, edhe aty kemi dilema, përpiqem, do më thonë, t'i bind, dikush i bindet, dikush nuk bindet, atëherë vazhdon kërkon diku tjetër, ku mund t'a gjej atë shërbim. Pastaj janë këto buzët tepër të fryera, është intervenimi në hunë që unë nuk e aplikoj, edhe pse kam qenë asistente anatomisë, e di dhe vazhdimisht lexoj për anatomisë se nga njeriu në njeri ndron. Ti ndonjëherë shef enë të gjaku që i ka të ndryshe, njëra anë prej tjetrës. Do të thonë ajo e bën një person edhe një do të thonë shumë të rrezikshëm për me punu tek ai. Po pas ka shumë persona që janë shumë të vaskularizuar, kanë shumë enë. Po, edhe që ato dallimet që janë njëra anë tjetër, variacione që nga një njeri të tjetrit, ajo është, do më thonë, duhesh me pas një njohuri shumë të mirë të anatomisë e fytyrës për të vepru. Prandaj, edhe mas 20 vjetëve të punës,
Unë gjithë një kom ndrohë gjatë injektimit. Do më thonë, mos ndodhë komplikim, edhe pse po ndodhë komplikimi, gjithëve mund të na ndodhë, na dim si të veprojmë. Është pjesë e punës, por është me rëndësi, shumë mirë tha doktoresha Vile që dish ta korrigjësh atë që bëhet. Ne në qoftë se dhe kemi një komplikacion eventual, ne jemi ata të cilët moment automatikisht e korrigjojmë se komplikacionet e filerave janë edhe granulomat piogjene, të cilat sekretojnë, janë do më thonë infekcione, e mëzdashzate edhe nekroza, do më thonë pjesa komplet e lëkurës shkojnë, vdes është nekrotike dhe mandej duhet të aplikojmë operacione rekonstruktive, e cila po ndodhë fatkeqësisht në Kosovë. Unë dhe doktoresha, sepse unë njëkohësisht jam edhe kryetare shoqatës e kirurgëve plastik, së bashku me doktoreshën dhe me kryetarin e shoqatës kirurgjisë maksilofaciale, kemi tentu disa herë, kemi bërë shkries edhe në odën e mjekëve, edhe në Ministrinë e Shëndetësisë që të mbikëqyren këta profesionistë të cilë dhe të jipët një regull, kush ka drejt të aplikoj, për të mirën e pacientit, sepse fundit pacientit për pësën. Në më thonë të jetë i licencuar a i përsan, jo një diplom 2 ditore në një trajnim, që nuk e dim asë nga kush i mban, po të jetë i licencuar a i person i cili duhet të merë dhe të krye këto veprime. Tek ne gjithkush bën intervenime stila. Fatkeqësisht nga parukjeri, nga mjekët e praksës të përgjithshme, nga stomatologët, nga të gjithë. Sepse fatkeqësisht po mendojnë që është një biznes, po ajo nuk është një biznes, është një prunë profesionale, për cilën ne kemi kry 20 vite shkollë, dhe në fakt është bërë biznes fatkeqësisht. E bëjnë kompani farmaceutike për përfitimet të tyre personale, e ju për të mirën e pacientit. Mirë, të flasim tani se kjo është emision edukativ njëkohësisht. Ju themi dhe atyre të cilët ka nevojë dhe kanë dëshirë që të duken më të rinj, që të heqin rrudha, që të bëjnë fryrin e buzëve, apo këtë pjesën e vetullave, rrudhat e ballit dhe çdo intervenim tjetër. Cilat janë intervenimet më të mira dhe më të suksesshme të cilat mund të bëhen në ditët e sotme? Fillerat po i përmendim vazhdimsi. Ta shpjegoni pra, e di një numër i madhi i shikuesve, sidomos atyre të cilët i aplikojnë, por është një numër që nuk e din se çfarë janë fillerat. Po, fillerat janë atë si hialurinik, janë mbushës, do më thonë të cilët injektohen në lëkur, ndonjë edhe thellë deri në kock. Do më thonë, në mënyrë që t'i japin vëllim lëkurës, do më thonë ftyrës, edhe të mbushin edhe rrudha. Do më thonë ka fillerat të ndryshme, edhe se cili është i specifikum për cilën pjesë. Për cilën pjesë lëkurës, lëkura si përfaqësore, lëkura... Mosha sigurisht. Po, edhe te mosha, do më thonë, edhe thellësia, do më thonë janë specifik. Edhe ato duhet të injektohen thjesht nga profesionistët të cilët janë gjatë në këtë, sepse komplikimet janë të mdoja. Sa është një gjatësia e tyre? Të ndalimi tek fillerat, më pas tek botoksi i famshëm, botoksi të flasim pa tjetër për të... Po, filleri, më falë edhe pyetje. Jetë gjatësia, sa që ndronë një vit maksimum. Ka të ndryshëm. Një vit maksimum? Po. Shumicën e raste varet nga absorbimi i organizmit si reagon. Ka dhe një vit e gjysmë 2, mi për në esens të gjitha zgjatin gjatë deri në një vit. Po, edhe ajo varet pak nga personat që janë manevrik, personat që kanë adrenalin në trup më shumë, e përpunojnë më shumë, dhe që kanë metabolizm më shpejt, e ka ata atresin më shumë. Po prapë se prapë, 1%, 20% të fillerit mbetet, sepse bëhet pjesë e organizmit. Do thot nuk tërhetet, nuk absorbohet e tëra. Po, kështu që mbetet, nëse bon buzë, ose nëse bon molzat, ose do më thomë, mas një kohë, edhe nuk do të kesh nevoj për me shtu shumë, sepse ajo mbetet një sasi. Dua të ndërlidhem këtu se në disa raste, disa pacient, kanë indikacione dhe funksional, në kuptim që për shumë kanë disa pacientet të cilet ka lipoatrofi, në më thonë një sëmundje ku molzat dhe faqet janë të shterura, atër më anë të fillerave ne bëjmë modifikimin e ftyrës, do të thonë shtojmë volum. Unë gjithashtu fillera aplikoj edhe për mbushjen e defekteve të ndryshme, qoftë mbas aksidentit apo ndonjë intervenimi i cili është në fytyrë apo kudo në trup, dhe gjithashtu përdorim edhe fillera badit për trup, për modelimin e këmbëve të shtrembura në pjesën e brendshme të gjurit, apo ndonjë pjesë tjetër të vitheve,
do më thonë me volum, të cilët janë me konsistencë jashtëzakonisht shumë të lartë, me ato mund të realizojmë disa modifikime anësore të regionit gluteal. Do më thonë ka një gamë të gjerë të aplikimit. Po, fillerat mund të aplikojnë në një gamë shumë të gjerë. A duhet përsërit më pas, sepse ju përmeni që një vet e gjysmë është jetë gjatësia e tyre. Ka pacient që kanë dëshirë të rintervenojnë, nuk e presin ndoshta një vetë, vjen mbas 6 muajve sepse fillon të absorbohet dhe vjen mbas një periudhe, ka pacient që ndoshta nuk ka nevojë, mjafton dhe ka kalu dëshirën, nuk e aplikon, mirë po në shumicën e rasteve pacientët të cilët një herë aplikojnë, janë jashtëzakonisht shumë të kënaqur dhe ata mandej vazhdimisht e bëjnë mirëmbajtjen. Po, a ka dëm për kësaj, në qoftë se ripërsëritet më pas çdo vetë bë? A ka smeta? Ka indikacione kur ne vlerësojmë ku duhet të jepet filleri, domethënë pacientët të cilët nuk kanë sëmundje të ndryshme të lëkurës, nuk kanë ekzema, nuk kanë, atëherë ato aplikohen, sëmundja autoimune aplikohen. Ka raste ku pacientët nuk dëshirojnë të aplikojnë filler, ne si kirurg plastik bëjnë marrjen e një ndidhjamor nga regioni barkut apo nga regioni kofshës, e centrifugojmë me procedurat kirurgjikale të cilat ne aplikojmë dhe pastaj ato i shfrytëzojmë si autolog, do më thonë vend filleri që është acid hialuronik, ne marrim indin autolog dhe injektojmë qoftë për buzë, qoftë për moza, kudo, qoftë për gjallë, është e njëjtë, ajo është ind autolog, është vjami indyra e trupit të njeriut, e cila fatkeqësisht duhet të sqaroj se edhe ajo shkrihet, nuk është e përjetshme, është një reklam kudo në rrjetet sociale që është tretman i përjetshëm. Jo, unë e aplikoj që 20 vite dhe ju shpjegoj pacientave që kjo procedurë mund të filloj shkrirja e vjamit të yndyrës tonë nga muaji i parë në një vit. Dhe o e aplikon me anë të fillerit, o me anë të yndyrës. Dhe nuk është asgjë e përjetshme. Duhet e dinë shikuesi që në kirurgjinë estetike, në dermatologji, asgjë nuk është e përjetshme. Sepse shpesh herë pacientët vinë dhe thonë, dua t'i largoj rrudhat në mënyrë të përjetshme, apo t'i fryj buzët, apo mozat. Fatkeqësisht nuk ka asgjë të përjetshme në kirurgjinë estetike. U përmend botoksi, ta përmendim patjetër botoksin. Botoksi është një helm praktikisht i përpunuar për qëllime mjekësore. Domethënë ajo përdoret për migrena, përdoret të disa paraliza spastike, domethënë ka përdorim të gjerë edhe natyrisht e ka gjetë vendin e vet edhe në përdorime estetike. Përdorimin i botoksit është vetëm në pikën ku injektohet. Dhe zakonisht injektohet në pjesët të cilat tek persona që kanë mimikën e shprehur. Domethënë tek të mbrolurit të shprehur, të mimika e syve që është shumë e shprehur, besa edhe këto rrudhat në hund që ka njerëzve që ju pengojnë, rrudhat horizontale të ballit, domethënë gjithë ato, domethënë me aplikimin e botoksit ti vepron në muskull që e dobëson punën e muskulit pa domethënë dëm. Nëse bëhet mirë, kuptohet? Nëse bëhet mirë. Nëse jepet dozat të caktuara, njësi se jepet me njësi dhe nuk duhet të telkalohet, sepse është toksinë e botulinës dhe ka efekt edhe ansor, do më thonë toksina botulinës. Nëse aplikohet, do më thonë nga personat jo profesionist. Nëse jepet dozë më tepër se sa, se unë i dëgjoj sa shiringa, i dëgjoj këto një shiring shumë, është 50 dhe 100 njësi. Zakonisht për një pacient duhet të jepet maksimumi 50 njësi. 50 njësi sepse është toksinë e botulinës dhe në qoftë se aplikohet një njësi, ka komplikacione. është edhe vdekja, do më thonë, ka komplikacion shumë të rrezikshëm. Botoksi, përpos që tha doktoresha, vetëm aplikohet në mimika në regionin e fytyrës, të buzët, të rrudhat e syve. Botoksi aplikohet edhe për djersitje. Unë aplikoj zakonisht shumë edhe në regionin e duarve, në regionin e aksillar, sidomos në sinën e verës. Botoksi, fatmirësisht, është një risi të cilën kam filluar të aplikoj, është botoksi lukthit. Dhe më thonë, bën një mrekulli humb peshgje në 10 kg. është një trend në botë, dhe më thonë botoksi... Këto se pas kam dëgju ndë njerë. është një risi të cilën kemi filluar të aplikojmë, ne, sepse gjithkohë në botë, për humbjen e obezitetit, kemi disa tretmane. Ato kirurgjikale dhe jo kirurgjikale, si që baloni gastrik, prerja e lukthit, dhe botoksi gastrik. Qka është botoksi gastrik? Injektohet në mukozën e lukthit. Si bëhet?
me intervenim bëhet me anë të intervenimit, bëhet me anë të gastroskopisë. Unë e bëj së bashku, do me thonë me bashkëshortin, sepse ajo është kirurg abdominal, injektojnë botoksin në regionin e lukthit dhe pacienti e humb ndjenjen e uritjes, është i ngopur. Vazhdimisht? Deri në 4 muaj, si kurse që reagon në ftyrë, ashtu reagon edhe në lukth. Dhe më pastaj shkrihet? Dhe pastaj o humb veprimin, efektin, dhe lukthi është i zvogëluar. Pacienti nuk e ka ndjenjen e uritjes, është i ngopur, dhe pacienti humb deri në 10 kg. Përparësi kësaj metode, karshi metodës ballonit gastrik, është sepse bëhet vetëm një herë, nuk ka komplikacion sepse balloni gastrik nga njerë din të shkoj dhe në zor dhe të shkakton një leos komplikacion dhe ballonin gastrik duhet të nështrosh edhe njerë intervenimit kirurgjika për të larguar ballonin gastrik. Në më thëmë, botoksi përdoret edhe në urologji, për inkontinencat, përdoret edhe për migren, unë shpesha doktoresha dhe unë e përdorim edhe për dhimbje të kokës. Në më thëmë, për post aspektit estetik, ka dhe funksion shërues. Po, përdoret edhe për blefarospazën, do më tonë kam raste që i përpunoj, sepse fatkeqësisht neurologët tek ne nuk i punojnë, do më tonë tek personat që kanë lëvizje të syrit ose të një pjesë të ftyrës. Po, që të paralizat e facialisit. Po, shumë letë, është një intervenim shumë i letë që i letëson, do më thonë, jetën të në personave. Që po i vjen si botoksi është shumë i mirë, veç do të mos me abuzu me të. Normal duhet të mirët njësi e caktuar, dozë e caktuar, sepse një dënja e gabuar, shkakton ptoz, lëshot ka paku poshtë, dhe më thënë, në qofë se nuk din të aplikoj si duhet. Ose asimetri. Asimetri të i shonë veç shumë shpesh. Do më thënë, krejtë varet nga jo profesioniste dhe nga produkti të cilën e përdor. Po, a kemi rastet shpeshta që kërkohen, sidomos të ju, doktoresh, intervenime plastike, kirurgjike, estetike, pas dëmeve të cilat janë bërë dhe a janë trikëthyshme këto dëme që janë shkaktu? Fatmirësisht, botoksi ka gjatjen e 9 muaj. Do me thonë, në qofë se ka shkaktu dikush një komplikacion, një ptoz, lëshimin e kapakut apo të vetlës, ajo rikthehet vetë vetiu dhe nuk kemi nevojë të intervenojmë, unë si kirurge plastike. Ndërsa, për aplikimin e fillerave, kur ka granuloma piogjene, atër du të intervenojmë, të bëjmë eksidimin ati formacione dhe të qepim. Dhe më thonë, kemi komplikacionet apo të karcinom, apo të buza, injektimi i fillerave të dyshim mund të shkaktojnë edhe ndryshime prekanceroza dhe karcinoma të lëkurës. Kemi, do më thonë, i korrigjojmë, po fatkeqësisht, kove të fundit, nuk jam duke u marrë me komplikacionet e të tjereve në të mirën ata të cilët e aplikojnë. Le të mendojnë para se të aplikojnë. A je inatosur pak me këtë? Jo, nuk jam e inatosur, po duhet të mendojnë se cili. Po, nuk është puna vetëm të marim një para, të mashtrojmë një klient, një pacient, sepse ajo është në radhë të parë një pacient i cili po vjen për shkak se ka besim të mjeku, por ai i cili ja merr mendja të mirët me këto punë le të korrigjon edhe komplikacionet. Mos i dërgon tek ne. Është një punë shumë stresuese edhe jo falendëruese të mirësh me komplikimin, sepse edhe kur të mirësh me komplikimin, sidomos rezultati do të thotë që është po, nuk ka më qenë çaq i kënaqshëm, që atëre ngjelet një ndjenjë shumë negative në vetvete. Dua të lidh edhe pak me këtë çështjen. Ju e përmendët që në qoftë se bëhet qoftë filleri, qoftë botoksi, pas një periudhe, po e zëm një vjeqare, gabimi që është bërë të rikthehet në gjendjen më parshme. Por nes po i shohim këto rikthime, çfarë po ndodh? A mund kthehet një buzë, po e zëm, nëse nuk përdoret filleri apo botoksi, nëse nuk aplikohet sërish, pse nuk kthehet në gjendjen që ka qenë, por një person që e shohim me një defekt në buzë, që i ka ndodhur një herë ne e shohim me vite të tëra njëjtë. Është hyaluronidazë, është një injekcion i cili injektohet nëse japim ne vëllim të shumt dhe pacienti është i pakënaqur, ne me anë të hyaluronidazës e shkrim fillerin. Mi po, fatmirësisht ata pacienta janë të kënaqur, ju që përmeni këto shëmtime, ata janë të kënaqur dhe për atë arsye e vazhdojnë atë tretman të njëjtit persona për të dukur një buzë e egzageruar, një buzë jashtëzakonisht e madhe. Dhe një buzë pa teksturë normale, sepse buza duhet i ketë vizat. Në më dhënë që e normale, vijat vertikale, e tek shumë raste, do më thonë, ato buzjen aq të shkëlqyera, nuk kanë asë një vizë. Pa mimika. Po, duket si një balon i fryrë. Komplikacion shumë i shpesht kove të fundit me të cilën unë po hasem, është palpebra e poshtme. Sepse jo profesionistët po injektojnë acid hyaluronik në palpebrën e poshtme, dhe ajo nuk resorbohet.
resorbohet gradualisht mbas një viti dhe si pasojë shkakton një çeske të varur. Dhe shpesh herë po vinë tek unë për ta trajtuar. Jo, nuk kemi çka të bëjmë. Shumë persona kanë këto probleme të çeska këtu që krijohen. Domethënë çeska varet aq shumë sa të e përngjon një sëmundje të ketë një pacient që është karakteristike sëmundjeve të zemrës apo sëmundjeve të veshkave. Çka duhet të bëhet në ato raste? Duhet të operohet, të bëhet blefaroplastike poshtme. Domethënë, është acidi hyaluronik special, din doktoresha, e cila guxon të aplikohet në çeskën e poshtme. Në cilën pjesë aplikohet? Ata kanë universale, domethënë një fillar aplikon të njëjtën për buzë, për mollza dhe për çeskën e poshtme dhe është një komplikacion jashtëzakonisht shumë i shpeshtë kohëve të fundit me të cilën ne po hasemi. Dhe fatkeqësisht kemi çka të bëjmë. Unë i udhëzoj të shkon aty ku e ka bë, e marrin edhe acidin hyaluronidazën, po fatkeqësisht lëkura ekstreme e cila krijohet sepse varet, ajo nuk mund të largohet përpas operacionit. Andaj, një sugjerim jemi apo një këshill e emisionit është që të kenë kujdes, jashtëzakonisht shumë. Aty kudo që shkojnë, të pyesin cilin produkt po e përdorin, cilat janë komplikacionet, sa ka përvojë. A di të tregojnë varet nga persona. Edhe të marrin dokumentin çka kanë apliku dhe sa sasi kanë apliku. Sepse shpesh herë kur vinë pacientat tonë dhe kërkojnë një dokument, çka ka apliku, nuk e kanë. Në 90% të rasteve, persona të tillë një estetiste nuk mund të jep një dokument zyrtar sepse duhet të nënshkruhesh dhe e qëndron brapa punës tënde, të cilën ne e bëjmë, se jemi profesionist. Domethënë çdo pacient e merr protokolin, rekomandime se çka duhet të trajtojmë mbas aplikimit, sepse dhe fryrja e buzëve, mollzave, çeskave, i ka rekomandime të cilat duhet t'i vazhdoj pacienti pastaj në ditët në vijim. Po, intervenime estetike, kirurgjike, faktikisht bën shumë edhe në Shqipëri, edhe rreth rajonit. Ku jemi ne nëse bëjmë krahasimin me këto vende të cilat na rrethojnë? Nëse i përket operacioneve estetike, domethënë unë punoj që 20 vite me operacione estetike dhe mund të them që trendi i operacioneve estetike është në rritje. Jemi në të njëjtën nivel si në Shqipëri. Top 1 është Turqia, ne e dim të gjithë, ndërsa për dallim për regjoneve në Evropë, ku operacionet estetike nuk janë shumë të kërkuara. Ndoshta sipas trendeve të shoqërisë kosovare në çdo aspekt, edhe operacionet estetike, po i themi të parë, janë në kërkim e sipër. Një hund, një gjoks i varur, një augmentim i gjoksit, një bark i varur mbas shtazanis. Edhe pse këto nuk dihen a bëhen tek ne gjoksi, barku i varur? Të gjitha. Do me thonë që 20 vite unë i realizoj të gjitha intervenimet kirurgjike estetike, duke filluar nga fytyra e gjerë në regionin, do me thonë, të hundën, veshin, pastaj rritjen e gjoksit, zvoglimin e gjoksit, ngritjen e gjoksit, abdominoplastikat e femrat të cilët kam përfundu shtatzanin, tek obezitetet e ndryshme, humbja e shpejt e peshës së madhe, sepse tani është trend humbjet e mëdha të peshës, ato kanë edhe komplikacione, ka një bark të varur, ato të gjitha ato pacienta duhet të nështroni intervenimeve kirurgjike estetike, të bëhet ngritja e abdomenit të varur, ngritja e gjoksit, pastaj liposuction, modelimi i viteve, modelimi këmbëve me anë të protezave, të më thënë të gjitha këto intervenime. Çfarë është kjo? Është zgjatja e këmbëve? Jo, në modelimi këmbëve të po, qoftë me anë të implanteve, qoftë me anë të indit autolog. Tash zgjatjen e këmbëve sepse kam dëgjuar që ka filluar po bëhet, e di se në vendin tonë jo, por edhe kjo kishte filluar që të bëj në botë zgjatja për disa centimetra e këmbëve. Po, një intervenim shumë i mundimshëm. Nuk di sa ja vlen. Po, kur flasim te kërkesat e pacientëve, është shumë interesant se vinë edhe kërkojnë diçka që ka bo dikush tjetër. Të duket që dikush tjetër. E që në fakt po që po bëjnë intervenime estetike njëjtë, po duken. Po, shumica po duke njëjtë, po është puna që se cili duhet, do më thonë, intervenimet individuale. Do njerë edhe duesh si mjek t'i sugjerosh, kjo nuk të shkon. Edhe kjo nuk mbrihet me filler ose botox. Ti ke nevoj për intervenime të kombinuara, që ndoshta me një pej ose me një thread ti mundesh me e mbri, ose me edhe ultrazo, do më thësh mundesh me e mbri një shtrëngim të lëkurës, i në lëkuror, të cilën
e bën një lifting, e bën një rifreskim, sepse stimulon kolagjenin tonë. Do të thonë, janë metodat stimuluese, të cilet të dukin shumë natyral, edhe me ata nuk i përdor as fillera, as botox. Sa pëlqen, sepse nuk vrehet ndryshimi shpejt. Të kërkojnë kohë dhe durim faktikisht. Po, jo, ka kandidatë edhe tillë që duken do më thonë natyral, edhe janë të tmerun prej fjales botox ose filler, sepse shofin shumë. Prandaj i sugjerojmë këto tretmanet që janë për mirëmbajtje të lëkurës, stimulimit të lëkurës, besa kemi shumë kërkesa për personat të cilët kanë shenja, do më thonë, pas akneve, e të cilët natyrisht personat e ri, po dhe në mosh, të cilët... Po, mos i heqin ato natyrisht, kur eksiston mundësia. Edhe pastaj janë e kombinimet e tretmaneve me të cilët, do më thonë, arrim që ta përmirësojmë kvalitetin e lëkurës edhe përmirësimet e shenjave, të cilët natyrisht se një lëkurë shkëlqyme, mirë mbajtun, gjithë një duket më mirë, edhe pa i fry boost. Dua të lidhem këtu kur parashtruat pyetjen që të jenë të gjitha njëjtë. Kemi shumë shpesh pacientat të cilët vinë me një foto të një artisti apo dikujt dhe dëshiron një hunë identike si ai. Gjithmonë i sugjerojmë që fytyra çdo njeri është rast në vete dhe është i veçantë, po dhe gjithmonë unë nuk e praktikoj aplikimin me anë të kompjuterit, sepse unë them mausi bën konturat ashtu si që dëshirojmë. Ndërsa hunda nuk mund të modelohet, të operohet një lloj si një artiste, apo si e motës, apo si dikujt tjetër. Sepse është e njëjta. Gjithmonë duhet të jetë hunda proporcion. Edhe unë i shpjegoj pacientit që në bazë të fytyrës tënde, në qoftë se është një fytyrë e gjatë, atë nuk i shkoni një hunë e drejtë, i shkon pak një hunë më e lakuar. Në qoftë se është një fytyrë rumbullak, nuk duhet shkoni një hunë më e drejtë dhe më e shkurtë, sepse gabimet teknike të cilat mund të ndodhin gjatë intervenimit kirurgjikal, duke mundu kirurgu të bëj si në foto, në faktikisht e ndron fizionomin dhe e shëmton në total pacientin. Sepse huna është organi qëndror në fytyrë që bjen jashtëzakonisht shumë. Po dhe shohim huna që janë modelu, çfarë të them, janë korrigju. Shumë bukur, të disa persona të cilët kanë pas nevojë dhe duken shumë bukur, por e shohim edhe të kundërtën ndoshta edhe më shpesh. Fatkeqësisht kirurgjia estetike ka dhe komplikacione, jo vetëm në Kosovë, ku ka kudo në botë, si çdo operacion tjetër, të gjitha komplikacionet janë të mbushme, janë libra të tërë të cilat përshkruan me anë të komplikacioneve. Dhe paraprakisht ne të gjithë pacientëve ja shpjegojmë të mirat dhe komplikacionet që mund t'i sjellë një intervenim kirurgjikal. Jemi në fund, termini rregull veç ka përfundu, shumë shkurt nga një këshill për sidomos për gjeneratat e reja, ata të cilët ende janë natyral. Intervenimet janë minimale. Intervenimet minimale, invazive janë ata të cilët mund të bënë dikën të duket bukur. Edhe të mos ndryshoj edhe i lumtur. Këshilla ime, sepse unë çuditem nga disa kur thënë që aplikimi botoxit fillon nga mosha 16 vjetë. Unë e kam djalin 15 vjetë dhe nuk do t'i kisha apliku kur në jetë, po ta kisha një vajzë 16 vjetë. Do me thonë këshilla ime, Kosovë ka vajza aq të bukura, kemi një rini të mrekullueshme dhe mburem kur shoh ato vajza aq të bukura. Nuk kanë nevojë. Në moshën 16 nuk vjen në shprehje. As në moshën 18 vjet. Do të thonë para moshës 25 vjet, këto vajza të reja nuk kanë nevojë për posmirëmbajtjes, tretmaneve, pastrimeve të thjeshta. Normal, grimi i tepërt mbyll porret, për të cilën është më shumë e thirrur doktoresha. Mirë po, një fryrje buzësh, një aplikimi botoxit në moshën 16 vjet, 18 vjet është krem. Ai i cili aplikon është krem. Ka dhe shumë shka për të bisedu, mirë po sot s'kemi kohë më shumë, besoj se temat në ngjashme do të kemi edhe radhëve të tjera. Faleminderit që ishit në emision. Është shumë e nevojshme. Ishte kënaqësi, faleminderit.